E pa besueshme, e pa besueshme, por e vërtet miqtë dashur, i rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë në Into Vallën Radio 105.7 Flavio këtu në të dispozicionin tuaj. Vazhdon të jetë operativ 069 9226. <të> Folëm për uh, politikë, kishim akun më pas dhe sigurisht sigurisht që do flasnim tani për artistë të rinj sepse ai akuzoi ishte djalë i të djali rinjë, dhe partia politike ishte partia normalisht normalisht është televizion për të rinj. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, le ti themi gysit. Të. Hello, hello, mirëmëngjes. Hello, hello, ke fol tamam si këto reperat, hipoperat. <laughs> si, si quhen këta që më hipop, hipopera? Jo, repera quhen. Repera, ok? Po. Tani, gjysi kemi vetëm i problem të vogël, po. që është rëndësishme për ne që ti të qëndrosh stabër për ati mikrofonës, po, se pa, po, pa, po, pa. Po. jo përgjë, ata që po në ndikin nga in radio 105.7 në për makinat e tyve, gjithë një, si <gjën> e ti djallë? Shumë ja, i si rrasë është në shëfë. Tani ti duhet jeshtë reperi me pamjen prej djallit mirë, me më pamjen uh, tipike. Jo, <gjën> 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 Një një djali i mirë normal. Jo, jo, djali i mirë, <laughs> gjithmonë djali i mirë, po çdo më thon prej pamjes më qen djali i mirë. Okay. Kesh një karakter djali i mirë. E kuptoj. Nga je kush je, pse je? Ça bën? E pa një <laughs> kishte një këngë të mirë, ajo papap ishte shumë interesante. Ka qenë pa Shumë interesante. Pa pap ka një këngë gysit. Si si li lirik ka pëlqyer më shumë? Duket pak, më pëlqeu më thon drejtën refreni dhe më më Amen. më jepte një reminiscencë inter... po dukej pak më shumë si ar, nuk ishte si zhurma tipike e Rion Kristos. Po tena prap prap të gjithë pap, pap, pa. Ishte kështu më të dashur, <laughs> por nuk e di pse më më kujtoi dhe ngjan pak me Rion Kriston intelektualin simpatik të këtij qyteti të një Erion Kriston. Jo. <laughs> që është e kisha një parandje që nuk e njeh Erion Kriston. Më çamë. Ky <laughs> ka një pap pap si puna jote, po është pak pak për hallë të tjera, nuk është me të njëjtin uh, sfond uh, teksti si ty. Ti sa vjeç je, Gysim? Unë 22. Je 22 vjeç. Po po po. Edhe nuk e një ferion Kriston dhe jam arsye pse të ftova në fakt por për të folur për ty dhe për muzikën tënde ishte për të kuptuar pak brezin tënd se sigurisht ti nuk je këtu vetëm si gysi, profesor i pjesë të madhe të publikut sepse janë moshatarët e tu, të cilët i vëre që nuk kanë interesa kështu aktualiteti, zhvillimesh. isho që një univers paralel jetojnë ata. Po, nuk është se kanë interesa në aktualitet, po më shumë tani është bëu bot, bot Instagrami siç e di ti. Okej. Okay. Prandaj janë të gjithë fokusuar më shumë në ja. Instagram. Dikush do të thotë, e kanë humbur më shumë realitetin me jetën e përditshme kështu. Pra dikush do të thotë që ka një dallim me midis Grida Dumës dhe Megi Pojani, domo. Nuk është se janë të dyja të dyja deputete. Të dyja të mira janë. <laughs> Vetëm e ka fajin Karrigja, dikush do ta ndaloj gysin se po spinon në mënyrë të llatashme. Mas. <laughs> mira janë të dyja. Gysi pët lutet, pët regjia, po të lutet, po të përgjirohet regjia, mos më edhe për efekt audio, edhe për efekt video. Po më thoi Megi dhe Grida të pëlqejnë? Pëlqejnë po normal. <laughs> S'ke jo, edhe un po të isha. Normal. Të mira janë, janë të mira. Kush është për brezin tënd dhe për ty më e mira në qarkullim? Më e mira në qarkullim për mendimin tim është Dua Lipa. Dua Lipa. Po, po, ajo është. Ma ha buk veç me thon drejtën. Normal. E para se lol. Ai krahasohet domethënë me këto të tjera. E para kalon Rita Ora kështu. Sa janë vërdall nuk krahasohet. Rita Ora, atë ajo e mirë është kështu. Jo, si themi jo, po erdhi. <laughs> Normal. Por, por po thiet për ne, për për të hap gojen, për të arxhu. Dua E di vetë Hilal, ndërkohë nëse <gjubi> <man> na shef, aman na shef, të lutem. Është <gjubi> pyetja. Pa papi kur është publikuar? Pa papi është publikuar para Sa pap? 3 muaj. Para 3 pa muaj. Po. Para 3 muaj. Dhe dhe kur është e reja? E reja. Sigurisht që ke një ndaf të di. Jo, e kenë ai në studio, më thon drejtën, po trend akoma se kena vendosur se po dim këmë nxjer kur Dhe kërës në e thy dy opcionet që ke Ose në thy tre finalistët Ta vendosi publiku në Sero që shtë në në ndyrë ndu i gjasht Ka dhe gjasht mishë dhe dashu Për flasin për rap dhe i pop Dhe sigurisht që është trendy Kështë që kjo është kërën fjallë Njënën e kena balad Rap balad Ok është bashkëpunim Kurse tjerat janë projekte solo Që i kom mun vetë Mm -hmm. Jam më shumë i pop, kurse kjo është më shumë pak më sweet është për kamera më okay, okay. shumë. Ka më e kam bashkëpunim me shokun tim Johan Mezini, që okay. ishte këtu me mua. Okej. Okay. Edhe me i Gosta. Ai ai është vokal tipik, kështu që këndon normalisht apo? Jo, ja, ai është këngëtar, po edhe në rrep mund ta shihni shumë shpejt, nuk i dihet. Okej. Okay balad po apo dy këngë të ndryshme rap mi dashur votoni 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 çdo është dhe, dhe Arbana Osmani në 0692 646 çdo bëj gysi me të ardhmën e karrierës vet po sigurisht që ti do bësh nga këto këngë që janë për koncerte tash në verë jo ja, bëj... jo, më thon drejtën un bëj nuk të bëhet von jo unë bëj çat më vjen qofse më vjen më bë për klub kam okay. më bë për klub qofse më vjen bë për okë gjona të tjera do bëj për gjona të tjera nuk nuk është se e forcoj shumë muzikën do thon si të vjen ashtu e bëj Herë në parë, gjë. <laughs> Herë në parë që ke ke që në klub të këtot, si si artist, Herë në në par, si, jo, jo si çunë. Kam qenë që para 2 muajsh. Jo, i çik më shumë fakt, 3 okay. muaj, 4 muaj. Pra e ka për vitin e ri domethënë. Në 2019 ishte. Po, ba, okay. e, po, 2019 ka qenë. Okej. 2019-ën. Më trego pak apo. Po ishte më shumë për shefin ton, sepse se kena nis me dal në për klube, më thon drejtën. Okej. Je Ja më shumë për shefin ton, e bëmë edhe për videoklipin se ishim të bëvë të videoklip natë kohë. Okej. Okay. Edhe kështu, Dakor, por nuk mendon se është pak e vështirë që në një afat gjatë ta, ta financosh karrierën tënde muzikore pa pasur një burim serioz të ardhur nga klubet? Normal, është e vështirë është me të drejtën, po kur e ke me qef, normal që do e bësh. E kuptoj. Edhe do i gjesh mundësit. Po me këto klikimet nga YouTube, Instagram, këto si po shkon? Klikimet mirë, me të drejtën. Edhe pse janë pak janë reale, kështu që <laughs> jam i gëzuar që e kam marr. Edhe në Instagram, shqyr jam mirë. Okej. Okay. Kush është më fake-u nga këto që i blen klikimet? E ke një emër që thu, po pse te promo burrëveu se është turp 30 milion klikime për 24 orë në Shqipëri? Ja, valla se ku me emër se, se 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 i merrem i shoh kështu me hy kush ka ka shumë klikime, kush ka më pak se cili ka të kismet me vet. Okay. E me nëmë vetë më njërën e vetë, s'ka ne, vet, ne gjutë keshë me ble klikime fundi a fundit Jo, jo, të shqithë, gjithë do e ble Po, të fillime jam uh -huh. real, se s'du me manipulu vete me gënyu i kotë. Ok, kupe, me gjithë ajo mund të të ndimoj për shumë të koncertet që në inga krave të dore që paska gjithë të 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 Kur sa di kongën, sa e lujnë në për makina Se ke për shumë kongë që kanë 100.000 klikime Ose 500.000 edhe janë më i hitë Se kongë që kanë 10 milion 5 me që nuk i di një riku Që janë për shumë Ke plotë kongë që kanë 5 milion Edhe nuk dijet E guptoj, e guptoj Ti uh, kur do mendon se do vijë ditë që njerëzit të cilët ti nuk i njeh do e luajnë këngën tënde nëpër makina? Besoj se shumë shpejt. Okej. Okay, okay. më përqenë, më përqenë vetë besimi që kanë këj Brezili, për nuk për më thua përveç dua lipës që është, është një shpirë të e vajzë. Edhe ti e pas e qef në duget. Kur plasta i që se ka qef dua lipën, po, dhe gjo, <laughs> jo, si, si, si tha si Azbi Kasaj, Dëgjoj, nesër kemi atë takimin e rëndësishëm regjia mos harro. Ëh, uh, uh, sa i takon atyre që janë konkurrentët, në thonë zotë tut, por që janë zërat kryesorë në treg. Ti ke preferenca ke kështu ndarjesh? Për konkurrencë, po thu. Kam fjalën kush janë të preferuarit tu të tut të, të, të njohim pak shihet. Shqipërisë, Shqipëris, Kosovës, Maqedonisë, Malizi, Malsisë. Po, këtu tu më fjalë tregun shqiptar, pff preferum i gjoj domethën ka shumë të mirë okay. mua pëlqen për shemb ledri ah, edhe onatin pëlqen edhe ai i mirë është mm -hmm. po kështu i gjoj të gjithë po jo se jo se kam ndonjë kështu super të preferum më thon drejtën tani e kuptova që unë qen kam shumë i lasht e, vazhdon tjet, të jetë të preferoj të mi enar dhe mode praktikisht <laughs> e kam pas një këngë ata kasetofoni jemi mban mend regjia kasetofoni jemi duhet ta di duhet ta di edhe Pas ka stofoni jemi ishte ajo afrim roboti. Ku shumaj, ku shumaj, ku shumaj forti. O me qëra fjale, ku shumaj forti. Afrim roboti. roboti. <laughs> ku synon të, ku synon të arrish, është pyjtë i që në vjenë në zërë, që është në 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 dyrë në në dyrë në dyrë, në dyrë, në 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 kësa gjë e për qeftimin edhe sëse du me forcu që jo me neze me arrit këtu e me arrit atje okay. kësi ta kena risku në aty të eci që shkë e qasje ka që këshu fataliste Qështë këptim? Qështë që këptim që shumë këshu për ndodhi mje pas ndodhi jo nuk a, du në atë forcoj nuk du ta forcoj që me bë për shumë që se pasaj të menja aty pse s'po nez, pse s'po edhe harron edhe bën muzikën e keqe pastaj. Edhe unë do të bëj muzikën e mirë. Ndikon, ndikon. Po si a i pëlqen gysit? Si mboj po bën namën e gërcim duket ë? Është një djalë nga nga Shqipëria. Si e kam gju vetëm një këngë që ka bë bashkëpunim që e ka pas. Okej. Okay. I mirë është pëlqen. Pse mos? Nice. Nice. Pse mos ti i mirë respekt e për Simbojn nice. dhe ç'a do të gjejmë tani nga nga Gysi? çka kemi jashtë copyrightit se na duhet na duhet të na duhet të i E kemi nuk e di pse çuditërisht kjo emision nuk thyen në një në një streh për freestyle që unë jam dhe kështu çere me Polo me Kmisha nuk kam lidhur fare me këtë punë, por ja, ja që ndodhin, sot, ndodhin, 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 ndodhin çuditërat. Miq të dashur, po ne gati mbani frymën, lëreni kafën aty me jashtë, po vetë gati gysi ta tregoj veten. Kufjet po i vendos gysi dhe tani fillon muzika, e kemi muzikën le të shpërthej muzika në In Radio 105.7, por edhe në In TV. Yeah. Ah, uh, yeah. Ti nuk e rre, ti nuk e shok, ti nuk e as di pa ti ke me bro, ti nuk je gji, as nuk e shi drog, Shitesh mafijash veç kur ke hunot me ko, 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 ko Ga mi do, do, do Surin me neve ti like, no, nope, no, nope, no nope. Se normal po majte ina të gjith ke me met bro Y e qeli, y e deti, po dhe y e në Superstar shit, jam on it Ke senet që ti si ki ja yeah, on it Ju qa po fall nit, ju qa po fall nit Ti mune shme na pavesh pe iPhone it, ah uh. Super fam and super model Plus she's super ha e yep she got me going crazy When I see her on top Super bars Po dhe rima këshu e kom Ti po thu që s'jom po fuck you and your opinion Bitch Ngaj mas pares me ekipun si kur loko Mu kon geng se jo nuk po na vyn koko Na shni për juve jo nuk kemi as poko Na dy jo nuk muna kur me kon shok no Tu ngaj mas pares me ekipun si kur loko Mu kon gangsta jo nuk po na vy në koko Dash një për juve jo nuk kemi as poko Nare jo nuk muna kur me kon shok No flex on your bitch, rob on a rich Shko kalzoj shtetit të ne di e fuck i snitch. Bitch, ti e hish, uh, bitch, ti e hish okay. I don't fuck with you se nuk e kom pra e jom kusta Që që kështë një emision me audiencë familjare nga duhet ta redaktojnë pak, ta redaktojnë pak të pjesën Nuk jena është... Jena të, dhe herët, jena dhe herët Nuk është censur praktikisht Jo se unë mrapë që thash fjallë të tista <laughs> E kuptova, farinderit shumë që u mundove për etikën I censurova i qik <laughs> Farinderit që u censurove, u vetë censurove për etikën në 19.7 Ndërkohë, mi që të dashur në 0692-6-6-6 Vashdon të jetë pyetja që ju bëmë që në shtatë mëgjesit Sa miqë dhe familjarë Ju kanë emigruar Në tregoni pak edhe ti në tregoni pak në raport në këtë pyetje Si ke eksperiencen personale uh, Miqë dhe familjarës si të janë lërguar I kom shumë shok jashtë Me mm -hmm. thëmë drejtën Po që i nuk është si janë lërgu kanë ikë për shkollë më shumë Nuk është si janë kanë emigru ose në gjë Kam dupare. shumë ikë shok, shok të të mirë jashtë i kam, Edhe në për Europë E kuptoj. Po, është po, frikshme kur mendoj. Edhe <laughs> përshëndesin. Është e frikshme kur mendoj që duhet të flasësh vetëm nëpërmjet rrjeteve sociale, kështu Po normal. Është të... Pës... numri i masi domos. Po, po, aty të ngel me forcë, s'ke ku me fol vend tjetër. Kjo pra, kjo është vetëm kur vin pastaj. Kjo është e frikshme ndërkohë ti je në shkollë, në punë, në ç'a bën? Jo, ja, momentalisht jam, momentalisht jam në shkollë. Në shkollë, po. Ço po, po masterin apo bachelor? Jo, bachelor, jam. Për business. Për biznes. Po, po, po. Oh, sa interesant. Prisja të kishte një qasje më biznesish ndaj muzikës apo pikërisht jo, prandaj. Jo, një... po nuk e nuk du më ngatru me biznesin. Se në moment e kam përshtypjen që në moment që e ngatroj aty edhe i hum vlera pastaj muzikës jam të bë. Kur e ke bërë këngën e parë? Kur ke bërë rrimat e para? Rimat e para i kam bërë që i vogël me thon drejtën, po nuk e kam pasë kështu po i futem kësaj, i kam bërë për çef. Në kontekst poeti më shumë urban poet. Pak a shumë, më shumë jam te pjesa e lirik liricistit që okay. duhet dalë mirë, nuk e se i bëj vargje, do të them kur i mendoj nuk i bëj pa lidhje, mundohem të lidh gjithmonë dhe të keni mesazhe ti më edhe pa papi që përmend ti ka okay. mesazh, po ta. Edhe se duket si reklam për armë për shembull. Jo, s'ka, aty arm s'ka farë, në fakt, më shumë, shumë pa për për gjujt ata që mundohen me na objektivat e tua, qëllimet që i ke vënë vetes. Okej, okay, ty... po ti është figurative pa pa. E kuptoj, e kuptoj. Po mund të jetë edhe praktike se nuk është <laughs> se të skandodhur. Nëse vjen një gjë interesante që shoh të gjithë brezi yt edhe të grupimi i rreperave, qoftë të rinj, qoftë vjetër, flisni kaq shumë për armiq. Kush janë armiqtë tuaj natyror? Armiq. Armiq më shumë më shumë armiq, nuk është se ka armiq, armiq, po ka njerëz për shembull që mundohen me dal kundra, a kupton? Nuk është se janë armiq të mirë field, po kanë për shembull interesa me dal kundra, në paktën muzikë po flas. Edhe dalin kundra që shef dhe këto disat që qarkullojnë. Ok, ok, dakor do është talent. Shesin një të... një tjetërin. Normal, normal do të gjoni për këtë djalin në të ardhme a thot dikush në 0, 6, 9, 9, 9, 6, 4, 6. Ndërsa era në shkruante që i gjithë Shumica e fishit ka ikur në 90-ën. Praktikisht janë detyruar njerëzit të rindërtojnë familje dhe rrethe shoqërore nga e para pas pas largimit të, të familjarëve. Është frikshme ajo që ka ndodhur në fakt. Okej. Okay. <laughs> ok, falim Loni për mesajet e tua në 0 6, 9 9 2 Po lajme gazeta le zonë në kjo brezi hot? Gazeta Gazeti? jo. Gazeta <laughs> gazetat jose. ka numër kë. Pakën për kët për kët brez ka numër kë. Gazeta virtuale, portale, <laughs> portale po thon. Normalisht. Po ato i lexojnë, i lexojnë normal. Çast seksuale vetëm showbiz atë. Po, vetëm showbiz. Showbiz <laughs> show që jepi të showbiz, për shembull, ja efekti maluma, shifni çfarë lajmëron Tajna pas pëlqimit që i bëri Ylli Latin, zbë lajm që i ka bërë maluma like Tajnes. Të pëlqen, të pëlqen Tajna Rina që janë këto të jetë gocat në në rap si shef. Me son. Mos po e tëproj pak. trejtën, ato normal që janë të mira se përderisa kanë sukses, po mua personalisht mm -hmm. m'pëlqejnë të dashëm. Për shemb këto që janë dhe për qarkullim <laughs> për ta. Po goca nga Shqipëria që bën. Po që janë sukseshme dhe i pëlqejnë rap, edhe mua të shijet e mia nuk kanë. Po goca nga Shqipëria që bën rap ka, siç janë këto goca nga Kosova. Sigur skemi ende një gocë shqiptare që bën rap pyetja asu skam gjë. Po prap ç'sh kjo çudi? Po nuk e nuk e kanë. A duhet kan të kanë monopolizuar ata të Kosovës rrepin? Nuk rapin? e kanë kulturën këtu, jo se nuk jo se nuk bëjnë, po nuk e kanë kulturën edhe prandaj nuk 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 i kenë atë gjuhë që të aktive. Për shkak të atij kanë më shumë atë kulturën e hip-hopit edhe kanë dalë. Është më përgjithshme, më e prapur. Po, po. Interesant, interesant. Na duhet, na duhet një gocë që të merret me rap dhe me hip -hop. Uh, mos u mashtroni nga rrjetet sociale, Getinjo për shembull, po lexoj lajmet që na sjell dhe na përcjell in life i miqtë dashur, Getinjo me, me, këtë postim na tregoi se si është në realitet. Edhe kjo reperi aty të dana që vodhën, se ç'vodhën 1 milion franga. Pu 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 sa shumë kishin vjedh. <laughs> Ti ke bërë në njërë, në një vepër penale, që mund të thuet, që është parashkruar? <laughs> vepër penale? Ose kundravajtje të letë rrugore? Ku, ku, kush maksimumi yt. Ja, ja, s'ka na boku kund rabatit. Paktën jo publikisht. E kuptoj, këtu me prindërit e i rregullt, i qet, i sjellsh. Po jam çuni mirë. Je çuni mirë, në shkollë për biznes je me nota të mira, çfarë mesatar ke? Jo, dhe është në datë mirë. Po mirë, dëgjoj. Në datë është në datë mirë. Dëgjoj, në universitet lejo në datë të mira. Po pra, prandaj. <laughs> prandaj kam edhe unë. Qart qartë, ndërkohë, miqë të dashur, lajmë i fundin nga bota e repit, fero do mashtohet. Do i shkosh në dasëm? Se, <laughs> më, më duke të interesantë. Trashgohet. <laughs> në dasëm je jetë lumëtur dhe me një qunë, me, me një qunë, po, këshu i bje, këshu, i bje urimi. Gjusi, më trego në fund fare Pse njerëzit duhet të gjojnë ty të jetë një sy YouTube-it tëndë. Hmm. Qofse duan të dëgjojnë muzikë të mirë, qofse duan hip hop të vërtet. Okej. Okay. Shkojnë aty. Te Gysi e gjeni online miq të dashur. Edhe në Instagram gysi.k. Lejohen këto publikitete te ju? Jo, jo, po faleminderit. Do të kalosh te financa, nuk do të them me dal pa kalu te financa. Por Instagram, se youtube është falas, mund të them. Ishte Gysi miq të dashur, ne do rikthehemi sigurisht të sigurohemi që e keni marr dozën e kafeinës për sot dhe pyetja e fundit Gysi është a u që ky është emisioni më i mirë i mëngjesit?